Është erdhën në mirëditë. Përshëndetje demokrate. Ne kemi pas një problem me spaqen që kemi qenë grevë deri tani. Dhe të gjithë deputetët e mirëdisë të PD-s na kanë mbështetur. Kanë qenë në çdo rast që kemi kërkuar, kanë qenë tek ne. Zonja Hoti edhe sot ka folur për minierën dhe për minatorët në përgjithësi. Por ne me atë minierë nuk po gjejmë një karar që të bjerë në dakord dikush. Rama është i paguar, dihet. Edhe kryetari zoti Albert ka qenë atje. Dhe pa të bëni marrëveshje, po ai marrëveshjes nuk i rri. Edhe se do vazhdojmë mendimin edhe të deputetëve të PD-s, edhe të zotit Albert, inshallah të gjejmë një zgjidhje. Faleminderit. Unë kam firmosur një pakt me sindikatat e pavarura. Unë ju garantoj se do të qëndroj plotësisht në mundësinë e parë të pushtetit Partisë Demokratike në zbatimin e tij. Por ndryshe ne mbështesim plotësisht kërkesat tuaja të drejta. Dhe unë e kam ndjekur, s'është se kam ndjekur, edhe protestat dhe kërkesat dhe të gjithë problematike që keni. Të zotëriatja. Me mbrëma demokrate të Mirditës dhe të krejtë Shqipërisë. Përshëndes doktor profesor Sali Berishën. Shan Lugja vin nga Kurbini, babën e kam nga Mirdita, nga Alepo, nga Mlem Kurbin, dhe e kam thani fjallë, jam Shan Luga i Kurbinit, së më dridhët qërpiku i Sirit, gjerim dhekët dhe luftajmë, Edi Ramën se durajmë. Po, kam i thirrje, Saljani, Ali Mehmeti, nuk janë du menu për ne, po du menu për veti. Edhe ju me thirrje, kërë demokratëve, të kuptojmë, kusha Saljani, në ka zhuj me kapsola, u mbyllë Selia Partisë Demokratike, mos ishte doktor, profesor Sali Berisha, do t'ishte shemë dhe Selia Partisë Demokratike. Të shti, unë vi nga shtesë shumë e varfër, të shti e kërkem ka herë fjallën dhe më Tiranë, s'na rep kush. Dubë se kam shumë fjallë për thënë dhe më Tiranë, edhe për ligjin, si ka bëjë Edi Rama, si ma kërkoj Europa, thot. Qëfë se ja kërkoj Europa, ambasadori Edi Rama e ambasadori të trashikohen, jetë lumë të kalen, zoti i vraft, nuk jam e ligjun, kam në nipa e mesa, në prishën njërzin, edhe ti kuptuesh dë shqiptar, edhe jene kundra ati ligji. Kurse deputet Edi Ramës, zoti ja u thef qafën, dun me emiratu, të martohen, njëni me tjetën, të trashikohen, ja pafshin haren. Deputet e Partisë Demokratikës, janë me këta, ne jena me zotin, me doktor Berishën, e falër dhe rezë, doktor Berishën, i dhash zoti 150 vjetë, zoti e rujtë. I fjallë kam doktor Berisha. Mrena mundësive, i ditë du me taku ke zyra jote, dhe e tonë si Shan Lugja, edhe të rujtë zoti, s'kam që me thënë për kurganë të shë, zoti të rujtë, fitof Partia Demokratike. Berisha! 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 Faleminderit. Kush e dëshiron fjalën? Po, këtu përpara, pastaj kalojmë atje. Ja, këtu. Edhe dy sa dorë s'ka që, s'kemi asnjë problem. Mirë mbrëma, doktor mirë se keni ardhur. Më vjen mirë që në nisjen e këtij turi të foltorës dytë e nis bashkë në Mirdit, atje ku i qëndron stoik edhe parimeve dhe principeve të juaja, dhe mirditorët më mirë se kushdo tjetër po e manifestojnë jo vetëm në pluralizëm, por në të gjithë jetësimin e tyre si mirditorë të traditës, të vlerës, të besimit në Zot dhe të rujtjes
të shenjtë të familjes. Kështu që ju falenderoj që jeni në këtë takim. Ndofta në foltoren e parë, diku këtu nga mesi, një gruzojnë, foli me shumë vëmendje, e dëgjut, po ashtu edhe një zotri që i përkisnin moshës tretë. Nofta nuk kisha ndërmend të flisja, por në raportin e asaj që kam përfaqësuar në Mirdit, në garen e kandidatit për deputet, desha të them që Mirdita jo rastësisht është në trendin e fitoreve në rang kombëtar. Ka një specifik të veçantë. Për te asaj që është diversitet mendimesh, brenda llojit ne komunikojmë, kena mendimet ndryshme, ama në fund kemi konvenimin asaj që është më mira për të vendosur në raport me fituesin. E kjo ka qenë thembra e fitores në Mirdit. Ka qenë jo vetëm thjesht e filozofinë që kanë përfaqësuar kandidatët, por ajo që ka bërë të mundur fitoren tonë 2021, 2023 dhe 2025 është sepse kandidatët kanë shkuar në terren, e kanë prek terrenin, e kanë prek votuesin, e kanë trajtuar hallin dhe janë bërë pjesë reale e këtij lloji bashkëbisedimi dhe në fund për të përkthyer në votë. E kjo nuk është rastësi që në Mirdit ka ndodhur që në 3 palë zgjedhje ne të jemi fitues. Doktor, ky personi që flet këtu është fitues në Mirdit, jo thjesht në raportin asaj që është votë për partinë dhe për subjektin, në rreth 1460 vota vetëm Partia Demokratike në Mirdit, por është fitues edhe mbi kandidatën socialiste, që ka vendosur një raport realisht dominanse të asaj që është subjekt dhe kandidat. Ama politika ja ka i borxh Mirditës. Politika në Mirdit ka ndjekur atë që është më diskriminuese në raport me vlerësimin që i takon Mirditës. Kjo duket, po të shkosh në për Mirdit, është merë i vërtet një boshatisje që ka kapur kufit e mbi ekzistencës. E kjo është faji kësaj politike të majtë që fatkeqësisht po e bën të qëllimshëm për Mirditën. Kur është momenti që Mirditës t'ja përcaktojmë atë që jena mirditor, e do në ashti Mirditës për të thënë që jemi mirditor. Ama për t'i dalë zot Mirditës, fatkeqësisht po lihet mjerim. Dhe s'dyti, një faj të përbashkët e keni dhe ju dhe ne të gjithë. Mirditës i keni prodhuar një kod zgjedhor që fatkeqësisht dhe çdo ditë me keq do të shkojë, Mirdita s'do ta ketë fatin të përfaqësohet në Parlamentin e Shqipërisë. E kjo nuk është për fajt të votuesve mirditor, se votuesit mirditor i prodhuan qarku të lirës mandatin e 4, i prodhuan fitoren e kandidatit, por fatkeqësisht kjo nuk u përkthy në përfaqësim real të asaj që i kërkohet ti përfaqësimi të votuesve mirditor. Edhe në atë që është pjesë morale, Mirdita e ka prodhuar deputetin e vet. E ka prodhuar në përfaqësimin e asaj që është vot, në përfaqësimin e asaj që është realisht përfaqësim i mendimit dhe i vlerës, dhe e ka përfaqësuar në atë që është realisht forca për vokacionin që kjo trev ka për Partinë Demokratike dhe për të gjithë atë që në vetvete është filozofi, konservatorizmi i kësaj force politike. Ama ja ka i bëndhe i nërë qarku të lezhës. I ke pru burrat zot që realisht e kanë shkund dhe e kanë tund votën dhe gjithë qarkun e lezhës. E kjo është me kampionin Gjingjoni, është me kampionin Kasiret Piroli dhe në avangard me ta edhe Aleksandr Lala. Por, ke pru një ekip të urtësh që realisht i bëhet nder Mirditës, i bëhet qarku të lezhës nder,